Ky serial mundësohet nga Luxmen Prishtin, Delta Group, Chao Fast Food, AS Group. Me kit plok bisho rrugës po flajke. Qu? Qu? She burri vogël qu. He? Hajde, hajde. He? E fort. Ja, jit e kërkoj heq. Ja, valla heq e kërkoj. Bash e kërkoj qesh. Plus, nusja me djallin më qëtën jasht, qëh tash po flaj rrugëve. Kjo jit e kërkoj heq. Ja, valla. Me një anar kam u shpoq kësuva e kjo shpi bëshe e jutja kam e mejtë. Valoj kam u shprazi, shola për pështujnë. Ti më shka bo me dollë. Ti e shukë të tu e platiri rrëne i vini venit. Ata që dollin zhute i një muftë. Valoj o një pori, si të bëhë që anori drejti në Gjermani. Shë, drejti në Gjermani ti. Shben, do shmenet në Kosovë. E pa pike lutin më nëzive. Dush me nejt, minimu venit tën. O, fort, nuk o mejt kur gjën Kosovë. Politika e ka shkatru Kosovën. Ondrat në këmvro në vetrive kjo politik. Po, vëlla, se la ki duke. Par, par, he, të shën. O, fort, unë për ty e kanë se për temën e pot. Alla hila, po zhutin e madha. E kom dit, ti e njëri me vlera. Njështë se kur ti në këtë dunia vinë vishë një herë një jetë, mu zhvinë kur. Halat mu më pëlqenë si ti i meqëm. Mire ki, që e, djali jam, mu më ka qitë për shpisë me nushe. Ma ka boj o dhe boj e bëhë dhe më shta shoftyrën këtu. Unë e po flejë së koqëve, herë atje, herë atje, herë atje. Më shkoj jetë a vishë në për rrugë. Qa u? E fot, më shkoj se mi ka më bojë në këtë butë. Më shpëkoj mëre, kryu mama kanë zirë lutin, shpat kojt me të mu shkoj për ku zhëheshën e këtë dunje, shpanin mu eq, pëshim një fërsh nuk e mërë, ashtu kaj bële. Ku e që e lava, shamin, që shtë t'i lojnë e tishat. Ama kryu një punë, që t'i e i madhë kështët, me vepra, edhe me fjallë. Po. Me fulti me djallin tam, me mështim rena, edhe djalli edhe nusha që t'y t'i gojnë, t'i e burë kështët. Hajde ti me mu. A fol me të? Po. Hajde. Ec. Pri për por atje. Qanena, qanena, drejt, drejt, të nalt, të nalt. Moj, moj. Ec ti por, ec, ec. Pri ti, pri. What's the phone? Tere, tere. What's it for? Ciao, bo. How's the mori këtë? Jo, do me lujt të mori. Oh, vëtë qëtë. Oj, është njëqë. A fua, a të qëtë qëtë qëtë. Uf, mi e qëtë. Tararam! Shumë krishti! Se të bëti këtë? Ashtë të mori këtë? Jo, do me lujt. A fua animë. Hai bro, hei zone. Tung. Unë menoj babaloj që kjo mori këtë shë. Unë kjo sa shto mori këtë shë, dishko në më hajtë se mi herë tjetërën e. Zë me thona me lujtë se lujnë edhe në ajtë tjetër shë. Jo me më shtanin, tu jo mori të kurde që të këtë në vje, dhe i dhe luj me ta. Gërgjull ka? Malshëj. Oj, gërgjull. Ha, që pëtëm? Ku je niste? Ku je niste? Shështë të mori, thë, u dolë mi lujtë me shumë. Hajde që e tretë e që të orë me thirë njëre me lujtë. Shakëtë, kur të venjë o kalëzaj, hajtë. Shërë me kërgjullë kënë. O mori. Dalë shumë, hajtë. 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 Čeka, pa zotit bro, bre! Čoko?
Qysh me rejtëm frejtë të më këtë burë? Dikë të rëvëri, dikë të rëvëri. Qysh me rejtë deshte? Qysh me rejtë deshte që? A me thash mësë fshikë fshikë. Hajde ro, jepje, jepje, si shpiton, jepje. Minja që ku bilo ishte nuk. Shpitar me mëne. Hajde, hajde si shpiton. Hajde, shtyu pak. Hajde, shtyu, hajde, shtyu, hajde, shtyu, hajde, shtyu, shtyu, hajde, shtyu, hajde, shtyu, hajde, shtyu, hajde, shtyu, Që shene? Ani mirë? A ullat? U, mashallah, që shpa ka lene nuse? Familjave, për që duhet në kom. Familjave, burën, ti që shje? Mirë. Që shje dzef? A e mirë? Mirë. U, lukë është të shpilla një, përta dhe të që të vejtë. Po më vejtë, për zdojtë shpitanë të mua. Gërgjulli, bre, ku ku? Po, që shje? Sot më nëmë po dëksh, ka ka hongë në i sana? Kam hongë, valoj. Kam hongë, është të natë mirat e zotit i kam hongë. Tërët me më hamburgera! Uuu, qash këm hongër! Nusë! Këm hongër file pule! File pule? Qish doke file pules? Qish doke? Ka në gjyre ko? Eko në gjyre, eko të pules, eko? Plesh këm hongër, këm hongër e shalata! Salat? A shalot, u para me nosh fa njerëzve të mirë të qau, a shë t'i paguj, jo, tha mos esht i dore në qap, tha ke pineve i kitha t'i paguj, tha me shka dush, kesh pizë za, qka shkesh e dhe dore në qap, se mlan me shti, këm hongër bok ju m'knash, tha shtë ju marë dhe juve, po dhe shde t'vi këto, fëtu fërën, shë mura, po përësitim, në aprujnë. Bonalë. Pa djepa ski, pa e kanë ditë që ski djepa, kanë thonë mos është dërën djepë. Po një shtim dhe mija krejtë, po poshtë të shpimbi. Ka morë vesh edhe ta shkajnë ashtë i shalla. Po, valla. Ti nëse që shje? Mirë në një në knoqë, pa ty. Ma shalla. Ka dhe, shë këna hongër. Pa dhone, pa ju e këmë thuj valoj, fashtë, ju më zhë fa shëhrejt e këmë bu. E këna mu shti këti konte me kopa. Me shka? Kopa. A, me kopa. Edhe këna këshu fele. Edhe këna konë zetë. Për hajnë! Për hajrë, mashallah, një vavalloj vesh me që ta jetë një u bo për hajrë, ishe shta dzonë. Nga të dzonë kësh iken, që përdim punë ma mirë se na. U pi me beti vesh të sene, kush për t'kallë dzonë? Fejsh, lukë, këna një fa foqe, që qovë të e plonkave, këtë mi kallë dzonë që aty mu pile, më kanë admin, unë e të jabë e remove, këtë i bëj kumitet. Kush të dzonë? Dukë në qanë që përfishlon të arroshe gësht para gre. Ti shta dzonë, a? Ma më zasë, më ushe se ki. O, kam vjen edhe më nim, plesh për më haqës, shka. Po një lojloj ere që ata e edhe që të, e një va vete ma sigur të shumë. Jo, këto s'ki ven. Mështë arriti fëmin vetë në rrugë. Jo, këto s'ki ven. Jo, më mdoj zonë e zi, nona të zifi, shtatë zonë, harre, o këtë sen. Shemë, jo, në shtatë zonë që më buni mu me shrybe, bo dollë, ere, më ka që fjone për nonën tonë, me folën e shme shtatë zonë. Gruja, jo, te. Oj, bisnike, përaj. Qysh me kanë bodoll? O, trullan! Ja, për shenë zdi o flajt jam kënë. Qysh me ne flajt jam kënë bodoll? One, qërë nuk e, one flajt jam kënë di vetën, 200% flajt jam kënë. Bodoll është. Po, bësh bodoll. Bajt bodoll. Qka e qa tha mjeki? Qik e kam. Qe, apo shefa bodoll i që është? Qik. Nuk, o qik, qpet e na, të na lindin vish djam. Harrëve. Harrëve, të farë punë, qikën që të është të paraj. Bje me qik, bje me divarës, direkt. Qashtu, me divarës, u të hoxë, u. E këm poli filmë, pa. Kësha marë ma vërë. Se e që këtë kje që qika? Ta me bo djoll budoll si fea? Pa me bo qik budoll i që fea? Jo, me bo qik. Ja, vëllo, që ki bo qik në takë kur njëtë. A su ka vetë në vend, djoll i kësha thonë. Po që ta më rejtë, të me vej faktirim. Ski e në që tash. Nga që për të nushe? Nga që unë e shapo i edha nga migrimi në rrugë të qytetit e Prishtines. Unë e kur thëmë ty është djoll, edhe që? Minja është. Për jamër të ka. Që shë ki djoll? Take, shpënë. Ja, në shpetem. Ja, në shpetem djoll, që? No, no. A, që është? Pasa foske. A jam është atë zonë, se jam one? Ja shgëdzajk, ja shgëdzajk, të dhëtë me trajtu mirë, të dhëtë me trajtu amër, ja, kësaj dhëtë mja bëqefe, qafët në mëshaj unë me njëra, në dhëtë mja bëqe u kushtet. Haj, që qëtë ma tash muni kofë? Qo me qëtë na kofë? Qo me reqëtë na kofë? Mëse me ljëpë, me gërgjulkë. Kujna me pitho ljëpë? Shtatë zonë jam? Falë, na falë, na falë. Shtatë zonë,
Ane nosht kuptojm na ty. Ane bash. Vesh pak se thove e ngrën shka të thotë kja. Po ja tash është e zon. Mashallah çka të thonë është aprishe. Hai shapi thonë unë se me bo. Vëllai, nëmë të kisha thonë ty, më që me jetë. Do të me ngu, nëmë se shtanë zonë është. Pa një me, e? Po vëllai që shtanë zonë është. Uj e kanë me shku. Ha? E kom një ideja dhe matë mirë. Ti, nga e ideja të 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 Ja, dzifi s'ka vakë. O, dzif... E kushe kalli është atë zonë, e kushe kalli është atë zonë. A, ty e ti lunë, ty e kushe kalli është i dirë, halo. Pa do është mirë, që në dimë. Dzifi ti bën pëmë të shpish, ta bën bukën të rëzhezhej, o në fladit i kështë me palma. Fër, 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 ti me poshë ma fër. E kam një ide. A për ki që e vena i shpi? Pa. Fër e me va dhoj. Pa, shë e zhjotim. Talojna për spend shpajz një ven, e bleni qite, kësit të pazarit, e talojnë atë, një grelit me një tek, se dy të ira për gjënë shumë, edhe reqet. Ani? Bukën të hekëm, të me thonë në dhit një herë, ani. Që kom rrugë për të mujtë? Ti po që po të me nëjtë falë? A ja, shko falë. A të më të morë pore për qiro që të me nëjtë na? Pore për që mi kompenzën rrugë. E o pripër, të më të bimë, të më të më të erë. Të më dhejtë se me nëzejme, të më të shtatë e regjisë. Ja, ku më dalin më 12 euro, shumë janë, ku mi harqita të 12 euro. A ti u jone, ti u jone. A që mi rënë të anë, që më pritë që grështë këtë dhëmë të rëjë. 12 euro mu me mjepë, a dhenë që ti ku je ku një vogë, 12 euro vesh një parë pelena të ku mble. Se me pelena të janë konë milja o qatë i për qatë e, se janë konë pampirë sa ta, lejtë të rrana, hajde. Ja, për të dufta shi modeli tjetë. Po të perde. Po të perde, ve me perde mbleshim. Ani nuk se bëm mirë ti që e mështë atë zonë. Normal mirë, më konë me i te. Po, valla, edhe buri, baba, mi gjajdojës që api bjerë kë i fëmisë. Se be. Baba i fëmirë të në shti mirë. Edhe ti e mirë. Edhe nona e mirë. Edhe ti e mirë. Edhe diko që të ka banë. Zoti hajnë e bëftë. Së e qëllaj të anë. Se baba i fëmisi mirë. Shto jo i huqë fartë. A shë do. Jo që të athë te, po... Kë shë athë te, te e the. A, se gjyshe në këllë u lajnë. Gjyshe... Shalla nuk e di se s'del kur. Ne, valla, i shalla. Dhe i dhe të vjeqë atërre. Shalla në bjerë me po nipin. Me po dritë. Ajde ta nona duqe. Ajde kiti kiti. Im jam shërë fjallë të para, mama, mama kudra. Mama kudra, mama kudra. Që si fjallë, shte i pisem. Mama masha. Gërgjumë. Dhe dhe tjere të do jam shërë kërë jena vetë. Kë më knash me ta. Shark, du, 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 baby, shark. E mashallah, nipinë në shfatë, djallinë në shfatë. Qika jeme është aja, nuk është nipina në sfot. Qik është? Djoli jeme është. Djoli është aja. Djoli jeme. Djoli është kërë të mëne dhe në këtë qërë në ushe, këmë në shpe për ty, më shumë shtetë është me të trullu këta ujë. Djoli është kërë të mëne. Djoli është kërë të mëne. Me të mërë se bëj Djallë ka më konë? O, njerëz, a, mërë një vesh ju. Doktorim ka thonë e ki qikë. Ora, është i doktore taj dzifë, taj! E, një me, onë e foli me doktorim. Qaraj! Mija e më shka të përë. Qa është dzifë? Djallë. Pra që e fiti me doktorin qikë, shka të me doktorin. A, e dhe, e dhe, e shka është. Pa, e dhe në qafë, mija jute. Shme foli pali dhe heqene, ku të fiti me dzifë në djallë. Shiko, në thulli me doktorin, sa më të... E, me amin, për alun! O, ne me amin. Hajrë Allah, së tërgjyshin. Ja, me shfar, hajrë Allah. Për alun, një amër modern, një amën 2023. Me më vej shtalqë. Se edhe është 2023, shtalqë? Ja, ma modern. E për shamull, amën 3, amën i pa dhe gjumë dhe njerë. Shaban. Shaban. O, Shaban. Shaban. Amën e buri tam, Shaban. Mja për 3. Shaban. E mëri, ri për do këtë shku Shabana? E mëri e bobë. Për tri? Tri? Shabana. A në nëzdia me tira to, este bobja, a dvite boba? A ti se më përzijet me emë? Nash. Uuu, e këm një emën më të mirë. Me a lovë mish edhe shkull, edhe tri vletë. Qështë? Qështë? Este momi? E që e thirë? E që e thirë shpejt, për shemën? O, ju fënë një qatë dëni. One e kam qikë, edhe kam jaron emërin Klea. Klia, Mohamed. Ani, ani, jallën amin. Renault Clio. O t'in se edhe është djallë edhe i përstatët. Jo, Klia po Clio. Renault Clio. Amin, në di dyrë. Po, një pik gjash edhe është parë gjash. Shënke kjarë. E, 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 e
Po, vëllai, Zef kisha hungër diçka. E dhane, vëllai. Çfarë po thaj? Drejza me notil. Çush ka bler? Kome me bler drejza me notil në 10 orë, e bo dal ti. Sko, le bëti shka shka po. Mus mani, mu. Më shprek borki, më shprek, më shprek se lind fëmia me shaj. Çu çe drejza, çe. Drejza, çu mre fëmia i jetës. Çu mre ti nipet mesa shka fotë çu. Çu çe drejza me notil në dimër tash ki dosh me lëm rushta xhan çu bën ja çefin. Çu çe. Po më se kum po më çeli drejza kë, apo tani ai diçka sikos tash. Më shprek borki. Bite me mesh. Çu. Çum gjeja drejza, çum për gjeja drejza, çum shumë myta të tëmë, po ma prej këmin dhe fëmija me shajt të mën të... Ajloj nga lejë se të ullëm falë në pazar. Çum, dhe! Drejza... Ma shepret borë kinti, ma shepret! Qashtë të re, qashtë të re! Qëpër gjishtë au troshi, pashke nëm që... E të mërë kështë gjishtë atë e tupe. Hajde ta vazhoj na vëllë në rrugovesh. Më këta është është me ti, se të është të kopin hujat. Përshëndetje, që si a i mirë, a i lodhë, snetje. Më falë, da drejtë zasë një këni provalo? Koj, nesha koj, koj, të është e boshë nishme, koj, nesha, mërë. E ki lodhë në rëkjoj të buri, ki bështë të zonë. E koj, koj, që është të koj, ku ku drejtë. Në këtë tyrën. Preke, preke, nështë. Da drejtë zasë qikës. Ve i sholej dhe drejtë zasë qikës. Koj, koj, që është, hajde në qaje me, o, shta zane, o. A i kisha glonë, po është gjithë, ma shime të vetë, me fërë, Allah i le, kisha glonë, ma më në vëshë të bëjë kore. Po, moj me qike, kam. Qësh me qika, se ki me djallë të emina? O, i gërgjullë, me djallë tonën e kam qik, edhe ma prishë surprizën se pota mi ka dhukja, se ka di që jam shta zonë, bile. Ma se ki me pi. Ate që? Jo, jo, s'besoj. E parke ke kjerë nga erte na. Ma shloni. Ma që i bërë shola, shte ka pishlo për me ta e shepër. Kupin jeti këta shlona. Pejti e një. Shtu, dhe të dollë të pushti i shesha. Qa për petër shim për pëshim krispin. Ma abdullohin? Ja, ma abdullohin se besoj. Ja, se besoj ma abdullohin. Morë, që ajtë fojnë, më e të rëshma allohin. A kini më shpërtir të ashtë të balonat, kështë që puf, puf. Që bin qik, ose djoll. Më shje kapsh, më shje kapsh, më shje bo kapsh, shkineve me shkumbani jetëna pështil pun një shpis, se edhe kur je kapsh, dhe më borki, vidh, pëna senet i zezë, që shko mu tre me më bani shkirov, më shna në zërdopore për i dore më li me blit, ash i kolica kësi senet, shë, edhe në një është t'jim pakon kapsh, një kodil shpi pa të që u dëmë kur shko pakon gjithë, që që ka që. Oj, gërgjullk, a merë veshti, jëmë konë të doktori, këmë bo analizat, doktori më ka thonë një shtatë zonë, në tretin mujëm, edhe e kam qik. A, një shola djallë. Qik? Ja, shështë është karrajtaj, shështë garanti ka hopë fokushit, që le uzimit. Vetë ngu që, vetë ngu që se të uqe. Ja, vetë gjysë për bëj. Pardin për këmë qefë pak me të ngutë së tyje, vetën e gjifin, që vesh më kun me shnel, marrë me të natë mirët e zotit, me për zotin këndu një që shduhet edhe më kun djallë, sen ma shumë shduhet. Vesh edhe ti më kun me në lorë rahat, pak shumë a mirë shumë kun. Pshë, që une që shru pjo lorë rahat të për me qëta dzonë, a përshë, më shme pa lorë rahat, që shë nëzirë pun vetit ashtë në drejtin mujë, më të ongër në tela me drejtës. Që mu shpëm hanë, për shemëll, ty pët hanë, të ashtë e rënqoshët ka uqit që atje kam palidhe, përshën e palidhe, e shëni bëbrec, me poqët në tëfë, tja njës për kojt, bëbrec, në shakojt, në shakojt, në shakojt, e shë ti, ti shdëshe me nejte nëna jote, dhe shë mu martu, e le nënën tonë e vetë, që mështë të shakojt e nëna jote, mu shpikëshe të rupur dhe, edhe gjifi në këtu dashkove të fundit, heq. Po bregu më brejdhe. E, valla, bëllë keshë edhe mu përvej me shruaj shënë. Ma më shkoj që, vajqur, më shkoj që shtatë zani një ki bësh për e ngjeshte. Gjena pasha zotit, jakështë po më imesh. Pasha të mollin Allah, kuk, bëllë, kekish pa ongë një qeni moqë ma heret në rrugë. Pasha zotit, shëti, që shka palivit. Koko, Olba, Olba, Big Brother, shpede ke mua zemin, pasha zotin e kve shpide, në?
Ai zhet, ai zhet. Vala, ja, më shkoj. Kamera po koj kaç lehtë. Ja, më shkoj, nuk se ma se zhbet. Lehtë po kone dhe te, ja, që është shkam qef me po të koj se më dhim e shvish. Po më dohë i dzifja të trahtu. Ashtë të fun me tjetër kënë snap. Rime, a? Pasha, shotin. Me ka është të full? Me në farë Harley Quinn, le dzajke. Me kom ditë. E kom ditë. Edhe një vash për dënë, mu? Një vash e ka thonë, e ka thonë ashe që i këshën e me ta, veç e umit kjo është adzonë, se me të shisha kom kërë. Koj! Koj që pëm shirë! Më që pëmi hapë shirë, dësh me koj! Dhe qaj, me zemi të përbluar, pas kam dash me nan, njeri un e gabuar. Hele, i s'patri të gjiruva? Ti më këtë ratu mua? I beshë të urgesh. Në është Harley Harley. Po, Harley Quinn. Gjera ma tërë është taj, Harley. Po, bashkë, është ujbe. A mi këpli drejtëzat? Jo, jo, shiqerë po, me arëm drejtëzat, shijen e drejtëzat. Po, me drejtëzat kom lyjë. Arit e shijen e kohë dejnë vejnë mojë së tonë grujë. Ka që shkallë, se kur e grujë është atë zonë bojtë, me ndjeshtë. A më një refrenë. O dash me ti pru këj drejtëzat! O dash me ti pru këj drejtëzat! Koj! Që po të mu i ka pas me mërë nëmës? Shkallë, me qajtë! E ku më shpë Plus galinja se t'ka pi hiq. S'ka pi galinja. Gjela! Më shkoj, më shkoj, më shkoj, më shkoj, më shkoj, më shkoj, më shkoj. Ej, kjerin t'kuqen është. Pa sa më t'na më t'na më t'ka flenga. Pa shë zhjotin e ma. Ti a pos po boj pjerë dhe t'jere litat. Si me flek me vibremur, vish kën të të drilë. Ta drilë, shte në gjëma letë. Ej, në mujtë që tuk jam më knasht, a? Po, bëjtë, a shë t'i të kajtë edhe në rëshë. Se pas bujtë televizori, no. Krispi! Shujtë, falë qërës. Krispi! Krispi! Pëshere nënën tone? Pëshere nënën tone? Pëshe pokon? Pëshe pokon që i ka me? Më shkoj, më shkoj, më shtaninit, që këtë po dollësh. Në kuqen? Ej, ajte, ej, bërë, bërë. Ej, mos e për atë qunin, a shakje, shëpa të emnin. Qikësh, qikësh. Shabon, ja. Shabon e ka emnin, djavolja, shabon qikë s'ka. Shabon e ka emnin. Kleme, kërët. Apo bujnë ati shka? Fmi. Apo qërë përshkujnë të mjeti përkëshyrim atë, qka pider. Shishi beshej. Shkani jo se morë, valoj, adi këtë të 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 të... Kur të ashtë të ma prej grupën s'kam qef, shkani jo, hajtë. Pjë pesë në shpjen, hajtë. Po, po, vesh, unë i kishtë e zonë. Hajtë, bej, hajtë bële qëto, hajtë se në lindje në vi, hajtë. Hajtë bële qëto kur të akshoni ma të gjithë reunin në gëst jamë, hajtë se vi në lindje, hajtë. Hajtë se dhe se jam të kujtë dhe... A thashe që ka ndojtë, a thashe Ndjesh me si pak dojtë a gjithë! Po përnë, unë me refer me to sonte. Po përnë, unë e po hekë, e plak e kjeqe. Kishë unë me flejt me to, apo shë asë me ty s'pë dëno me flejt. Po s'kam qëtë, se po të mshejmë vartë, atë dhe vej bako asë i dojtë. Aha, së e ti me kuti. Flejmë të, me një dhe me ty, e beshë të flejmë. Në shë zvarë si e to, Qina, e ka me ka provetën. Uaj, zhoti pashka marrë molle me t'i. E nungëse, nëse të mos me kohë që i thëjt, thëj. Hajt. A pëshe s'kom. O ku ku thëjt, që pas këtë nesë. Që ki prejshë të Kali në bedromens. Da du gafë. Jo më këtë të spanimi se përqet që është të me që të ftyrë që në tre e gjysë, që të kohë të shku dika për ngutë, për më përqenë që ka ftyrë a jute. Në mëse, nga, nga këtë moment, na u pajtun, që edhe dë vyta është më konë në shpe, edhe me dzifjen e këna mirë, edhe me ty e këna mirë, prej nesrit, fata dhe të ndryshoj, edhe dhe të keshë shumë sërpriza, ma që ki me mbo dhe gjyshe, lej ma të mirë s'ko marë, edhe kjo budalo jam pa bojt, bo. Ona? Te pa bojt, bo. Sërë s'u ala. Se po kom kësë e ti? Qysh me më shme kajt, pështojnë farën e budalesh.
qysh? Farën e po dalë, shpeshtoj. Si e mush me antër. Ha? Qo.